That's your message for you, Soya. Tani che mi rada ne missioni per famita. Kim me kusul kuchen. Manafun letal diekim. Mi mbroma të dashur të lesikues të rritur edhe të mitur. Sot jemi prap me ujkun, se shkrimtari e ka thënë në gojën e vetë që kësul kuqe si do që t'i shkoj puna, prap se prap, do shpëtoj. Ja pra, i dashuri armik që në përral më hëngri, por që është bërë pishman. O mi ka pele kuqe si t'ka ujku ty, e? Mirë, shumë mirë. Qfar ke e do t'ma hash prap? Apo shik me sy e plas me zemër? Jo, me thë të drejten këshu jala me të copet ti, po. Nuk është se më plas fare zemra kur të shikoj, më plas barku, kupton? Aman, gjithë jetën pa buks ngele. Po qëfar ke? Ti vesur, i njeshur, pse e mërzitur? Po nuk kam pyll, moj kusul kuqe, nuk kam pyll. O, më vdisha për pyll. Pse, qëfar i ndodhi pyllit? Ma pren, moj kusul kuqe, ma pren. Kafshët! Po pra, e bëndru për share dhe për zjarë. Po ku do e bëjmë në prallën tani? Nuk kam më prallë me kusul kuqe dhe më ujkë moj kusul kuqe. Nuk kam më, zdo gjë u këthyën dhe vërtet. Pyllin e prenë, pjesa që mbeti u doqë dhe unë u vesha kështu si njeri. Që të vi këtu edhe të ri. Po nuk kam asë shpi, asë katandi. Më s'ke gjithi. Ata dishtë ti... Sa kej që zbërë për shpi, ka shkuar 1000 euro metri, unë të teatri kuklave po ri, po ha e po pi. E po të vitë ri edhe unë, a mos, e? Jo, ne jemi plot me goca, aty nuk ka vënde për ty, apo do t'hash ndë njërën? Jo, po thash të vijat të pia ndë një gjërë, natën, sa për të më zëmë pak gjumi, kupton? Jo, po ti mund të bësh kështu. Të shkosh në një lokal, të të balcamosin, të të hapin barkun të mbushin me kasht, syt të të bëjmë prej gjami dhe të rish me gojë hapur. Po pëse nuk shkon ti të bësh të gjë e të shkoj unë? Unë për vetën ti me e kam zgjidhur, rrinë në një butik si manikin, ngrirë kështu. E po unë nuk rrinë do t'i ngrirë, më i kusëm kuqe, unë dua pyll me lule, a kupton? A dashke edhe pyll edhe me lule ti. E po të pakten... Të pakten të ketë një pemë, të ketë një thorkadhe, të ketë një ketër për të ngrënë, të ketë një ulkonjë për... A kupton, më i kusul kuqe? Nuk ka asgjë jashuar pyjet, nuk ka më asgjë kusul kuqe. Po ti më sumërzit se më mërzit edhe mua pastaj. Po mirë, hajde të të qëras me një suflaqe. E dua pa majonese dhe pa qepë. Mirë, natën e mirë. Natën e mirë se na erdhi ora ngrënjes.